Për herë të parë, Shqipëria pret një etapë të Kupës Davis Cup, i cili konsiderohet botërori i tenisit për kombëtarët. Në qendrën kombëtare të tenisit National Sport Park në Tiranë, u mbajt ceremonia hapëse e këtij turneu botëror për të rritur meshkuj Davis Cup. Të pranishëm në nisje të kësaj gare ishte edhe përfaqësues nga Bashkia e Tiranës, Ministri i Arsimit dhe Sporteve, përfaqësues nga Federata Botërore e Tenisit, si dhe presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar. Gjatë gjithë javës janë 7 ekipe që do të ndeshen mes tyre. Ky është një vend madhështor, pasi më në fund Shqipëria është rënditur fal infrastrukturës dhe ngritjes së Federatës Shqiptare të Tenisit. Davis Cup të bëhet dhe në Shqipëri. Shqipëria tani ka një tenis e cila është në gjendje të organizojë kompeticione kaq të mëdha fal zhvillimit të infrastrukturës këtu në qendrën kombëtare dhe veprimtarisë së federatës që gjithë këtyre viteve të fundit. Janë 7 ekipe, ndër të cilat një është Shqipëria. Ekipi shqiptar ka debutuar në 2010 në këtë turne. Ky event simbolizon punën intensive që Federata Shqiptare e Tenisit ka bërë për vitet e fundit, duke bërë të mundur që edhe evente të rëndësishme, siç është Davis Cup, të organizohen në Shqipëri dhe pse jo, të jetë një ogori mirë edhe për evente të tjera në të ardhmen, jo vetëm në tenis, por në të gjithë sportet e tjera. Mbajtja e kësaj kupe të rëndësishme në Shqipëri vjen pas marrjes së titullit të Tiranës kryeqyteti i sportit dhe ai i rinisë.